Mirë për të komentuar mbi shpërthimet në veri të Kosovës, unë do të kem një komunikim të drejtë për drejtë me analistin Fidan Ukaj. Zoti Ukaj, përshëndetje. Përshëndetje. Si keni parë sulmet ndaj policisë së Kosovës për disa ditë me radhë dhe jo më larg se mëngjesin e sotëm i radhës? Me drejtë të thatë, është sulmi 5 ndaj policisë së Kosovës në mbrit vendit dhe sigurisht se këto sulme janë të orkestruara, gjuara nga strukturat paralele të cilat janë të financuara nga qeveria e Serbisë dhe presidenti Vučić. Kur e tham presidenti Vučić, e kemi të parë jo shumë larg, kemi pa një takim cili ka ndodhur në Beograd ku presidenti Vučić i ka ftuar strukturat të cilat funksionojnë në Kosovë dhe në mesin e tyre ka qenë edhe Radojčić, i cili është një kriminal i shpallur nga institucionet e Kosovës dhe i sankcionuar nga State Departmenti, dhe prezenca e tij në takim me Vučićin dëshmon se Serbia dhe presidenti Vučić nuk ka hekur nga financimi i krimit në Kosovë. Zoti Ukaj, ama kemi pasur disa qëndrime nga ana e kryeministrit Kurti apo edhe presidencës në Kosovë, por nuk kemi parë masa konkrete ndaj këtyre sulmeve. Si pas jush, a duhet të marrë masa qeveria Kosovës sa i takon këtyre sulmeve në verit vendit? Institucionet e Kosovës, e thatë presidenca dhe kryeministri, kanë ftuar organet e sigurisë në vend dhe sigurisht se kanë dhënë informacione me to, kanë marrë informacione nga këto organe dhe sigurisht se masa do të shtohen. E pjesë e kësaj komponente të sigurisë në vend është edhe KFOR-i, dhe nëse situata përshkallëzohet, sigurisht se do thirret edhe KFOR-i për të vendosur rendin dhe qetësinë edhe në pjesën veriore të vendit. Pas këtyre incidenteve, a kemi një tensionim të marrëdhënieve mes dy vendeve? Sigurisht se kjo fatkesisht i kontribon tensionimit të situatës në vend, por jo në vend, por besoj se tendenca është të tensionohet situata në gjithë Ballkanin. Për mua është shqetësuese se si Bashkimi Evropian në këto momente për shembull nuk i bën presion Serbisë që një zyra atje në Nish, që pritet se është një qendër humanitare ruse, në fakt është një qendër shpionazhit rus në Serbi dhe në Ballkan, dhe sigurisht edhe ajo është një kontribuese për të keq në destabilizimin e situatës edhe në Kosovë, po edhe në përgjithësi në Ballkan. Ndërkohë nuk kemi një reagim nga ana institucioneve zyrtare të Serbisë, ndryshe nga Kosova që kemi disa reagime nga kryeministri dhe nga presidenca. Si lexoni ju heshtjen e Serbisë apo e pranon në këtë mënyrë sulme të cilat kanë ndodhur dhe incidentet në pikën kufitare? Në fakt ka pas një reagim të Petkovicit dje, ai domethënë thotë se institucionet e Kosovës nuk duhet ta traumatizojnë situatën. Po një duke një gjendje normale, sulmi ndaj policisë e Kosovës. E pa me dhe një reagim të Bashkimit Evropian, nuk ke atë që ashpër sa duhet tjetë në adresë të Beogradit, sepse ne e dim, edhe sigurisht të Bashkimit Evropian e din, se të gjitha problemet dhe trazirat vinë pikërisht nga Serbia që i financon strukturat paralele dhe kriminale në pjesën veriore të Kosovës. Në gjykimin tuaj, a do të përshkallëzohet situata? Nëse masat shtohen dhe thirret dhe KFOR-i, që është një prej tre komponentëve të sigurisë në Kosovë, sigurisht se situata do të qetësohet, stabilizohet. Mirë, për Bashkimin Evropian duhet i bëj presion po gradit që të mos i përkra dhe financoj këto struktura kriminale që e destabilizojnë jo vetëm Kosovën, por edhe rajonin e përgjithësi. Në rregull, zoti Ukaj, unë ju falenderoj shumë për bisedën që zhvilluam në studion e lajmeve në Euronews Albania. Faleminderit ju. Ditë mbarë.